Çdo produkt ruhet në magazin të posaçme, konform kushteve të përshtatshme higjienosanitare dhe temperaturave të përshtatshme me natyrën e produkteve. Fabrika e përpunimit të qumshtit Agroal, investimi shoqërisë AGS ndodhet në rrugën nacionale Sukthmanas, 100 metër nga rruga kryesore e qarku Durrës. Për kushtimin dhe puna të gjithë stafit në kompani pasqyrohet më së miri në pika të shitjes së zepa natural, aty ku konsumatori prek direkt produktet e freskëta për çdo mosh, si qumësht natural, kos i lëngshëm bie, kos frutash, djath, lëngje frutash dhe shumë produkte të tjera natyrale. Kategoritë e produkteve që shoqëria AGS prodhon dhe ofron në treg për markën e saj Zepa Natural, si edhe për markat e tjera private të partnerëve me të cilët shoqëria ka kontrata, gjenden në të gjithë rrjetin e supermarketeve në Shqipëri, si edhe në tre dyqane personalizuara në Tiranë Zepa Shop.